familjare. Para. E dyta, a doja dali do ta ketë shumë problem sepse sfida e madhe është që tashmë tregu Wall Street në veçanti është mësuar Dori për 40 e sa vite ose shumë më gjatë që ta ketë Fedin aty afër që këta të marrin riske, të vëjnë baste nëse falimentojmë kemi Fedin që të do na ndihmojë. Ishte ajo të kërkoj ndjesë është ajo shpreha e famshme e 2008-s too big to fail, pra edhe sekretarit Thesarit në atë kohë, edhe të gjitha institucionet shtetërore përfshirë Fedin pompuan dollar që këto institucione që në fakt duhet kishin le themi duhet kishin shkuar drejt falimentit si pasojë e veprimeve të tyre, edhe të zinxhirit shkak pasojë, në fakt ato u mbështetën artificialisht dhe kjo sigurisht ka krijuar me siguri probleme të jashtëzakonshme dhe vim në këtë moment tani aktual, po. Yes. 70% vitin 2008-2009, 70% e bankave, vetëm bankave amerikane duhet falimentonte, sepse nuk ishin produktive ato për ekonominë amerikane. Dhe ideja ishte që ato të zëvendësoheshin me banka të reja, me entitete të reja. Tashmë për Kevin Rush është shumë e vështirë edhe do t'jetë sfiduese, a do t'arri ai t'i bind edhe antarë tjerë të bordit të Fedit. Sepse nuk është vetëm Kevin Walsh që do marrë vendim. Kevin Walsh e inicion muhabetin ose diskutimet, përderisa votat duhet merren nga vetë FMC-ja. Tashti, e para, e dyta është me 17 qershor kemi datën e madhe, që është data më e rëndësishme në kalendarin para mediave dhe do na tregoj neve se çka ka diskutuar, çka mendon ai për të shkuar. Do ta diskutojmë apo jo bashkë se çfarë është thënë? Me knasi. Po. Gjithsesi, do jem unë me 16 kthehem nga Kosova, kështu që me 17 besoj se do të jem në dispozicion, po do të jetë me kënaqësi, edhe nëse nuk mund ta bëjmë atë ditë, mund ta bëjmë një ditë më vonë. Patjetër, më vonë. E rëndësishme është të bëjmë transparencë dhe të shpjegojmë pikërisht të momente shumë të rëndësishme të Fedit. Absolut. Për shkak se Dori, çka është më e rëndësishme këtu të kuptojmë edhe për teleshikuesit tanë, nuk është vetëm një takim i rrallë, takim kështu i rëndomt. Është takim i rëndësishëm për shkak se ky thot unë dua në mënyrë kriptike u thot tregut edhe konsumatorëve që unë dua që ta zvogloj Fedin. Po çka do thot kjo? Do thot natyrisht tatkur, pra. Pra, gati 7 trilion dollar është duke shtypur para Fedi akoma. Domethënë 7 trilion është borxhi i përgjithshëm i Fedit, jo borxhi i shtetit të Amerikës. Edhe ky thot kjo është nëse ta zëjmë kemi edhe një pandemi, ose kemi një fatkeqësi natyrore të madhe globale, ose kemi këto farë që kemi prezencën e jashtëtoksorëve ose diçka apokaliptike që mund të ndodhin në ekonominë, në strukturën shoqërore të botës, atëherë thot Walsh, ne nëse zvoglojmë Fedin, ne krijojmë një rezervë të masave edhe si themi vendimeve të ashme që do të mund të i marrim për shkak se s'kemi nevojë të jemi në borxh. Pra ideja është që të mbrohet dollari, të mbrohet Fedi, të mbrohet Amerika. A do të funksionojë kjo? Si do ta bëj ai do ta bëj atë me shtypjen e asaj farë e qeshme së shtypjes së por në anën tjetër, që është pakës e frikshme për mua personalisht, është pakës shqetësuese, është që ky thot nuk duhet të jemi ne shumë transparent edhe gjithnjë të japim komente para tregut edhe para Wall Street për intenca që do t'i kemi ne sikur bankë qendrore. Kjo me të vërtetë është e paprecedens për shkak se kjo thot për mua si investitor, edhe kolegëve të mi në FTSE, në Wall Street, në indekset e botës, kjo për mua thot që ky do ndjek vinë e presidentit Trump. Nëse ndjekim vinë e presidentit Trump, atëherë Wall Street do të shkojë në panik. Për shkak se Wall Street, Dori, nuk mund të funksionojë pa garancitë e Fedit. Përderisa Fed janë si ata këta lojtarët e mëdhenj, ndërkohë që ju flisni po e përfituroja lojtarët e mëdhenj të bursave, janë si ata fëmijët e pasanikëve që çfarë do lloje gjëje që të bëjnë në lagje, mund të bëjnë sherrë e tjerë, vjen babai edhe i nxjerr nga zullumi. Ndërkohë kam përshtypjen që në këtë rast, në këtë ndryshim arkitekture financiare, të gjithë duhet të dalin dhe të përballen me pasojat e veprimeve të tyre, pak a shumë. Kjo është ideja. Absolut. E para, e dyta, edhe diçka do ndodh me dollarin, për shkak se mos harrojmë Kevin Walsh, prova të përmend, është edhe një njeri që është pasionant i madh dhe i kriptovalutave, i DeFi, Decentralized Finance, edhe mbi gjitha i dollarit të digitalizuar së bashku me Scott Bessent. Por këtu është një diçka shumë e rëndësishme që teleshikuesit tanë duhet ta kuptojnë. Në botë, momentalisht i kemi 2 rryma të digitalizimit të valutave. Kemi jenin, euron e kemi edhe dollarin. Dollari me qëllim
Presidenti Trump ka vendos që digitalizimi i dollarit të mos shkojë nëpërmjet rrugës së Fedit, por të shkojë nëpërmjet platformave private. Po ky është ndryshim shumë i madh, domethënë, të lutem, është ta zhveshësh komplet nga pushteti. Absolut. E ky është objektivi i Walsh edhe Trumpit. Çfarë i mbetet Fedit pastaj në fund të ditës? Po, domethënë, nuk është më efektive, edhe i reduktohet roli i Fedit në ekonomi, në mënyrë që ajo farë laissez-faire ekonomia të zhvillohet edhe të kemi një farë lloj. Shiko, shumë njerëz në bazë konspiracioneve që i dëgjon thonë jo, kjo është shtyrje e Silicon Valley. Po, është e vërtetë. Për shkak se Silicon Valley, Fedi është duke i pengu shumë. Për shkak se Silicon Valley nuk po mundet me rivlerësu stokun në vetë që ka mbi 100 trilion, 3 herë më shumë, 4 herë më shumë se gjithë GDP amerikane, për shkak se Fedi ja kontrollon normat e interesit. Kur nuk ke ti politika ortodokse, konvencionale që të përcakton një bankë qendrore, atë nëse ti je Palantir, nëse je Google, nëse je Alphabet, nëse je këto kompani tek shtata që janë më të fuqishme të botës, ti do bësh çka duash ti. E kuptoj. Nëse Fedi nuk i kam disa atribute, cilat janë ato institucione që do t'i kenë atributet, pra qoftë edhe emetimin e monedhës digjitale të bankës qendrore, quhet e Fedit, po meqense do t'i hiqet Fedit apo edhe çështje të tjera. Pra, do të ketë edhe institucione të reja apo vetëm Fedi do të kurret apo do të ndryshojë mënyrë të funksionuari? Nuk ke nevojë të kesh institucione të reja për shkak se është një gjë që quhet decentralizimi i financës edhe sistemi blockchain. Gjithçka automatizohet. Gjithçka që për mendimin tim është bukur ky Peter Thiel, që është një nga mogulët e Silicon Valley, e ka paracaktuar para 30 viteve kur ishte në Stanford. E ka thënë shumë qartë që ideja është që të mos ketë mbikëqyrje, që mos ketë shtet, të mos ketë në kuptimin shtet, në kuptimin e ndërhyrjes në ekonomi, që kapitalizmi nuk funksionon me autarki e nuk funksionon me sistem të mbikëqyrjes. Kështu që nëse e imponon ti një sistem të